lam të mirë, nëna ime. Piro Çako ndan mesazhin prekës për humbjen e nënës, Luiza. Këngëtari i njohur Piro Çako ka reaguar me një mesazh të ndjer pas ndarjes nga jeta të nënës së tij, soprano së quar Luiza Çako. Përmes një postimi prekës në rrjetin social Instagram, Çako ka ndarë një fotografi nga fëmijëria, ku shfaqet në krahët e SMM-s, e shoqëruar me fjalët: "Lam të mirë, nëna ime." Postimi shoqërohet nga kënga e tij e njohur Xhulit, një kompozim emocional që në këtë kontekst merr një tjetër dimension ndjesor. Me këtë gest, këngëtari ka prekur mira ndjekës e admirues, të cilët kanë shprehur ngushëllimet e tyre për humbjen e madhe. Luiza Çako, një nga emrat e rëndësishëm të skenës lirike shqiptare, u ndan nga jeta pas një karriere të pasur artistike, duke lënë një trashëgimi të çmuar në muzikën shqiptare dhe në kujtesën e publikut. Nëse ju pëlqeu kjo video, shkoni në kanalin e YouTube-it Big VIP Albania Kosova, që e gjeni në bio. Mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e zilës që të informoheni për videot më të reja.